O, zonja Shala, Sholla, jemi nga Midea për atë kondicionerin. Ah, po urdhëroni. Po ta dija që ishit kaq të mirë punonjësit e Mideas, do isha veshur pak më bukur, ose s'do isha veshur fare. Faleminderit për komplimentin. Po është vapë, as unë s'do doja të isha veshur. Heshtër, heshtër. Më falni, ku, ku ta montojmë kondicionerin? Te dhoma, po ti dale njëherë, bëjmë pak muhabet, do pini diçka. Unë doja një portokallat nga ato me copa, me pulpe. Hesht o shitan, hesht o ça thua. Jo, jo, se s'kemi kohë, kemi 5 kondicioner për të montuar, do ikim nga fresku, kemi shumë punë. Oh, sa punë paskeni, këtej, këtej. Ndize njëherë o Tini. O Tini, ndize kondicionerin ore. Është atje sa të sa të marr. Ta ndez pak? Po, me gjithë qejf. Zonjë komplimenta për këtë dhomën e gjumit më pëlqen. Perdet më pëlqyen shumë. Edhe ngjyrat. Vetë i ke zgjedhur ngjyrat? Po sigurisht. Ore, po të ndize, ço, ça bën, më falni zonjë. Si punon si kotel, e? Po më mësoni pak si ta fik, si ta ndez. Tani dëgjo. Me këtë e mhm. fik, me këtë e ndez, me këtë e ngre temperaturën, me këtë e ul, unë e le në auto për vete, se ky Nordiku merret vetë me të gjitha. Është me wireless ky. Interesant. E ke kontrollon me celular. Ke celular? Sigurisht. Edhe unë. Normale që ka, po hajde o burrë se do, hajde se do ikim tani. E mbaruam ne punë zonjë, po ashtu të bëjmë çik atë pagesën të ikim. Ti seriozi tre yje. Ndërsa ti tjetri pesë yje. Ja të marr portofolin. Ah, Bore! Po mirë, ne ça bëmë ne, s'bëmë gjë. Ore, po e mori vesh ai që keni hyrë në dhomë do ju vrasi. Po ne kondicionerin montuam, ça bëmë ne? Është tropojan, po ju them. Tropojan? Po! Ça thua? Ça është tropojan? Shpejt. Ça është tropojan? E po policia. Shpejt ore, s'te na pra. Ore, po mirë lekët, po s'morëm atë shkallën. Ec, ec, se ka armë, ec, Ore, se ka çfarë është armë? Për atë riparimin e dollapit? Po urdhëroni, keni ardhur fiks në kohë. Sa mirë. Ka me ku ka që?